që momenti më vajzat janë rritur sot. Po janë rritur. Cili ka qenë momenti më i vështirë gjatë prindërimit? Kë do ta? Momenti më i vështirë ka qenë kur e kam parë që më është dashur të them jo dhe duke vendosur veten time në vendin e vajzës time dhe duke menduar kohën ku unë kam jetuar, joja ime ka qenë diçka që duhej patjetër për ta thënë që fëmia im të mos kalonte në për të njëjtin therr që kisha kaluar unë. Pra, ka qenë shumë e vështirë, sepse unë e di që dëshirat, pasionet e të rinjve janë ato të cilat ne nuk duhet harrojmë që vetë kemi qenë të tillë. Mirpo unë gjithmonë ju kam thënë vajzave, edhe ju them edhe të tjerëve, i them vetë, ju duhet të falenderoni Zotin që keni një prind që i ka kaluar ferrin dhe nuk keni arsye kur prindi ngul kam jo, ju ta bëni të njëjtin gabim. Kur ka ferr tash ne e dim për fjalë të madhe, çfarë nuk kupton ti? Po, çka vështirësie. Ja të them, për shembull, ti shikon që sot jeta në cilën të rinjt sot jetojnë ka brenda shumë gjëra të cilat unë besoj nuk duhet jenë pjesë e një krijese njerëzore. Unë do të tregoj, për shembull, kur vjen puna tek alkooli, kur vjen puna tek droga, kur vjen puna tek abuzimet e ndryshme, kur vjen puna tek... Këto janë eksperienca që ti ke kaluar? Po, absolutisht, drogën jo, por të tjerët i kam kaluar, dhe unë tani e shikoj që... Shiko, unë besoj që prindërimi i sotëm në Shqipëri është më i vështirë se sa e kanë patur prindërit. Vërtet mendon këtë? E mendoj për një arsye, sepse kur unë dëgjoj zonjën që flet për kohën që ka qenë në kohën e monizmit, por ne fëmit, mosha jonë, brezi jonë nuk i ka patur të gjitha këto opsione që ka sot. Sot për shkak mund të kesh nga aja të zhëja, të cilat në kohën e komunizmit brezi ynë ka qenë shumë i kufizuar. Dhe të them drejtën e shpirtit, brezi ynë e ka pak të vështirë që duke e parë se si evolon jeta çdo ditë me gjërat të cilat i ofrohen të rinjve, i ofrohen fëmijëve, ti vetë nganjëherë je në dilemë, cila është përgjigjja, cila është këshilla, cila është rruga, sepse edhe vetë ndoshta kur nuk e ke patur experience, nuk din si mund të jetë një përgjigje, duhet të hysh të lexosh që nëpërmjet leximit apo duhet të telefonosh një që ka qenë para teje që të marrësh një experience. Unë mendoj eksperienca më e mirë një prindi tash kur vetë ai ka vendosur jo të jetë liberal, por të jetë një person që të ketë hirin. Hiri është një favor që nuk e meriton, që do të thotë ja bën të qartë cila është e drejta, që është e vërteta dhe e nësjofë se fëmija e zilë ndryshe, prapë të vazhdo në duke e dashtë dhe nuk i e personi cili ti e ndëshkon. Sepse unë mendoj prindërimi i sidomos i brezit ton e ka patur shumë të theksuar, sidomos në shkimin fizik apo psikologjik ka qenë shumë i dhunshëm. Ka shumë gjëra, nëse do t'i krahasonim, ka shumë gjëra të ndryshme nga atëherë dhe sot. Me që jemi këtu, dua të ndalojmë te kjo që po thot Paulini.